Në fund muajt të maj, në qovë se gjëra shkojnë kështu si shë mendojmë se po shkojnë, edhe në po t'jemi në këto mënyrë për balimit të situatës, do të fillojnë besoj qartera dhe parë të dedikuar, pra qartera me turizm e cili vjen nga vënde shumë specifike, me kontrole specifike dhe me drejtim të dedikuar, pra në një nga hotelet, në një nga rezortet, brënda kontrolit, brënda menaxhimit, me risjet mëdhaja nëse që duhet të pranojnë vetë edhe administrata shtetërore, por edhe vetë biznesi për kontrol shumë të madh të higjienës, të distancimit social, të mjetave të ndihmës shpejt, nëse do të ketë një rast, të izolimit rastit, nëse do të verifikohet. Pra, do të jetë një turizëm i vështirë, por një turizëm e cili do duhet mbaj thash jo vetëm ato hotel ku do shkojnë, apo ato operator turistik që do të sjellë, por do filloj të mbaj gjithë sistemin me ushqime që duhet të konsumohen. Sepse është arterie kryesore, sidomos gjatë sezonit verë, sigurisht. Po ashtu është edhe një sistem i madh, shumë më gjerë se sa Shqipëria, që e mban turizmin të karikuar, pra kompanitë ndaja turistike, kompanitë ndaja avionësh, cilët që të gjithë janë të interesuar që ky aktivitet filloj të veproj, dhe në fakt, ajo që le themi është pozitive, tashmë në sektorin turizmit, është puna e jashtëzakonshme që kanë bërë operatorët turistik shqiptar, bëhet fjalë për agjencitë, të cilët janë shumë mirë të pozicionuar në treg, kanë arritur të kenë marrëveshje solide me partnerët e tyre ndërkombëtar dhe furnizojnë tregun me turizëm të mirëfillt, pra jo me turizëm të mirëfillt, të organizuar. Pra me charter udhëtimesh, me kompani transporti, me hotelet për dhëtuara, me... Shpresojmë që kjo të ndodhë edhe këtë verë. Shpresojmë që kjo të ndodhë edhe gjatë kësaj verë dhe të paktën kemi një lloj optimizmi. Në këtë kushtet që jemi pa marrë veten në sysh edhe pa goditur, si thua, vigjilencën ka shi mbajtjes Shqipërisë në kontroll përsa i përket mos, si thua, le të themi përhapjes madhe të pandemisë, ne do të kemi patjetër turizëm edhe këtë vit, turizëm të organizuar. Pasi thash, është shumë e nevojshme të përmendim disa faktorë që dallojnë Shqipërinë në këtë luftë dhe që ne po përpiqemi t'i shikojmë me shumë zgjuarsi dhe jemi në debat vazhdueshëm me gjithë operatorët turistik. Për ditë kemi konferenca, videokonferencë me videokonferenca të gjitha online dhe komunikime me partnerë nga të gjithë sektorit për të pasur mundësinë që të mbajmë së bashku fazën përgatitore. Pasi kemi disa faktorë që tash e para, që në Shqipëri ne kemi një numër të vizitorëve tuaj që shkon në 80% që vinë nga toka, pra që mund të aksesojnë Shqipërinë edhe pa pasur këtë kompaninë të turizmit, që mundet këtë turizëm edhe të shtohet, nëse mendojmë që do të bllokohen linjat e mëdha ajrore, pra shumë të tepër vizitorë do të vinë nga rajoni, nga Kosova, nga Maqedonia, pse jo nga Serbia, nga Bosnia, nga Bulgaria, po ashtu, për të kaluar pushimet në Shqipëri, pra është një treg i cili është shumë kollaj i menaxhueshëm, mos harojmë që ky është një treg shumë aktiv në turizmin shqiptar. Kemi mundësinë sepse jemi shumë mirë me struktura, pra kemi struktura të vogla dhe të menaxhueshme në mënyrë zhdërvjell. Dhe treta, jemi akoma në krahasim me vendet e rajonit, pra me ato treg që ne duam të konkurrojmë, se ne në konkurrojmë me turizëm për vëndet e Amerikës Latine apo me Spanjë. Ne konkurrojmë me Kroacinë, me Greqinë, me Turqinë, pak me Italinë. Pra, ne kemi të shmime akoma të favorshme që në kushtet e pandemisë, në kushtet edhe të një tkurje të tregu turizmit, edhe në kushtet kur situash vëndet pram nesh, Greqi, Itali, Kroaci, kanë të shmime të jashtëzakonisht lartë, standarde që ata e kanë shumë vështirë të ulen, sepse do të vazhdojnë të bëjnë biznes dhe nuk mund të ashesin një dorë me produkt. Zoti Glosi, duke ju dëgjuar, më lind të pyetja për ne shqiptarët këtu, që duam të bëjmë turizëm, dhe në faktës janë komentuar disa deklarata, qoftë edhe nga ana juaj apo nga qeveria, duke, sigurisht në rrjetet sociale, duke thënë që a do duhet, unë do ta bëj si pyetje në fakt, a do duhet të marrim leje për të shkuar në plazh këtë vit, paktën deri me datën 23 qershor? Jo, të jemi fare të qartë dhe shumë mirë që e bëni këtë pyetje. Duhet ta kemi ta themi sinqerisht dhe duhet ta ngulisim mirë në mendje dhe ta ketë gjithë secili të qartë. Asgjë do të jetë siç ka qenë. Pra, nuk mendojmë që do të kemi organizime të mëdha, nuk mendojmë që do të kemi
ato shkuma parti, apo do të kemi festat ndaje gjigande në për plajët tona, apo disko që do të pronotohen me disa mira njerës gjatë verës, por do të kemi struktura që do duhet menagjohen në mënyrë shumë të kontroluara përsa e vërket distancimin social edhe qëndjes e njerëzve pranë njëri tjetërit. Pra, bare e restorante që mund të hapen dhe ne përpërgatisin disa skenare dhe procedura që do duhet ndjekim, duhet të garantojnë për vetën e tyre në ratë parë, por dhe klientë gjithë të shkojnë, por dhe për ta menagjuar së shduhet, ruetën e statusit corona free, pra mos jenë abuziv në distancim. Dhe për gjitha këto, dhe për kushtet reja që ne do të përsaktojmë së bashku me operatorë turistik, gjithë gjë e koordinojmë me ta, e bëjmë ashtu si vendet e rajonit për e bëjmë, do duhet që të merret leje. Dhe kjo leje do tjetë ne, edhe parë se të ndodhë korona, e kishim gjithë gjithë menaxhuar nga ILB-nja, pra për çdo raport me shtetin, një operator privat, një biznes, do të komunikonte nëpërmjet platformës elektronike ILB-nja, që falë zotit është një platformë e shkëlqyer, që ka dhënë një kontribut të shkëlqyer në raportin me administratën publike dhe në biznesin, zhduk çdo burokraci, vendos afate të mirë kontroluar dhe të mirë monitoruar, kryen procedura që nuk janë me fjalë goje, por janë të shkruara, pra që nuk mundet një administrator publik të abuzoj me përgjigjen e tij, nuk mund të avunoj jashtë një afatit të caktuar, pra ILB-nja do të shërbej që të kemi këtë raport me biznesin që do të kryejnë aktivitet. Kjo po, një qytetar që nuk... Pra, nuk bëhet fjalë edhe njërë për atë, po ja u them, raporti me lejen, apo me lejen e posaçme, si që ishte fakt edhe vjetë për të kryer aktivitetin në një posejdusi plajë, apo një stacionit plajë, si që ne i themi në gjuhën teknike, do duhet merë të leje pra në bashkisë dhe të konfirmojnë nga gjithë. Por unë e kam për qytetarët, zoti Klosi, për qytetarët që do t'i hip makinës dhe të shkojnë Durrës. Në asë një rast nuk është kërkuar që qytetarët, apo të kenë në leje në mërmitë. Me gjitha të do dohet vazhdojmë që, ashtu si që e kemi thënë shpesh, do duhet të ruemi shumë nga shkëmbimi i qëndrimet shumë grupe, shumë njerëz pa tjetër. Dhe së mos në këtë periud në cilë njëmë. Pasaj duke parë dhe duke kuptuar se çfarë tjerë, por gjithmonë duhet të mendojmë që jemi, që korona virus është akoma prezent në vëndin tonë, nuk kemi akoma një mjekim të certifikuar nga një zada botërore shëndetësisë, dhe po ashtu nuk kemi një vaksin të gatshme për të imunizuar e më pasaj për të shkuar për të bërë shkuma partë. D'akord.